Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Një vezë në ditë mban doktorin larg. Persona që konsumojnë vezë të zjera duhet ta dinë këtë. Një studimi kryer tek gati gjysmë milion njerëz në Kinë sugjeron se një vezë në ditë mundet që të ulë rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe goditjes në tru. Ekspertët sugjeruan se veza e gatuar në çfarëdo lloj mënyre mundet që të jetë pjesë e jetës së përditshme. Një vezë në ditë gjithashtu nuk rrit rrezikun për sëmundje kardiovaskulare, madje mundet që të ketë përfitime shëndetësore nga Universiteti i Cambridge. Këto ditë shumë mjek sugjerojnë se konsumimi i vezëve duhet që të jetë pjesë e një diete të shëndetshme, duke qënë se janë një nga ushqimet më të pasura me lëndë ushqyese dhe përmbajnë nivele të larta të proteinave, vitamina A, D, B dhe B12, si edhe lutein dhe zeaksantin, që mund të parandaloj dëmtimin me shikimit me kalimin e moshës. Një madje dhe dy në ditë janë absolutisht mirë, thot Dr. Franki nga Shoqata Britanike e Dietologjisë. Ja arsyet përse duhet që të hani vezë të zjera në mëngjes. Të ngrënurit të vezë në mëngjes do të sjellë një malë me përfitime shëndetësore, larg nga proteina dhe yndyrat e përditshme që posedon. Këto janë arsyet përse duhet të hani vezë të zjera në mëngjes. Vezët ju mbajnë të ngopur më shumë se sa tosti ose dritrat. Proteinat dhe yndyrat në vezë gjithashtu sugjerojnë nivele të larta energjie, duke ju mbajtur juve të ngopur deri në vaktin ushqimor të drekës. Vezët ndihmojnë në humbjen e peshës. Studimet kanë treguar se njerëzit të cilët han vezë në mëngjes kanë gjithashtu më pak të ngjarë që të humbin peshë se sa të tjerët që han ushqime të tjera në vaktin e parë ditor. Vezët janë një burim i madh i proteinës. Vezët përmbajnë sasi të mjaftueshme të plotësimit të nevojave ditore të aminoacideve, ashtu edhe të proteinave. Vezët ndihmojnë edhe në zhvillimin e trurit dhe në mbamendje. Kolina, ushqyesi esencial në vezë, stimulon trurin dhe funksionimin e tij. Vezët gjithashtu përmirësojnë shikimin. Të dy antioksidantët që kanë në disponim vezët, luteina dhe zeaksantina, mbrojnë sytë nga dëmtimi i rrezeve ultravioc. Gjithashtu, ushqimi në fjalë na mbron sytë. Veza është një nga ushqimet më të rëndësishme dhe më të shëndetshme për njeriu, e cila ka pësuar një rikthim triumfues pas pretendimeve mbi rolin e saj negativ në shëndet. Vezët ofrojnë rreth 6 gram protein të një cilësie të lartë, si pas të dhënave kjo do të thotë se vezët ofrojnë të gjitha aminoacide që ju duhet të merni nga ushqimet, madje po aq sa edhe mishi. Proteina konsiderohet si një nga ushqyesit më përmbushës për shëndetin e njeriut. Gjysma e sasisë së proteinës gjendet tek verdha e vezës. Një mëngjes i pasur me vezë mban nën freurin për më gjatë në krahasim me ushqimet e tjera me bazë drithi. Disa studime thonë se njerëzit që han vezë në mëngjes ndihen më të ngopur dhe han më pak në drekë. Vezët janë të pasura me lutein, një pigment i cili kryesisht është i përqendruar edhe tek retina e syrit. Luteina i mbron sytë nga dëmtime të ndryshme si pasojë e plakjes, por edhe nga dëmet e dritës blu që emtohet nga celularët, tabletët dhe laptopët. Ky lloj ndriçimi besohet që të jetë kontribues
në shfaqjen e sëmundjeve të këqija, mbi peshës dhe sëmundjeve të syrit. Për vite me radhë, vezët kanë qënë në bankën e të akuzuarve, për shkak se thuese vezët rrisnin nivelin e kolesterolit dhe bashkë me të edhe rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Tani shkencëtarët besojnë se vezët nuk janë të rrezikshme, por enët e gjakut dhe nuk i bllokojnë ato. Njeriu nis të humbas masën muskulare që pas moshës 30 vjeçare. Masa muskulare nis dhe të bjerë me 5% për çdo 10 vjet. Humbja e saj e bën njeriu të ndihet i plogësh dhe rrit shanset të frakturave. Aktiviteti fizik veçanërisht, ai fokusuar tek forca dhe qëndresa ju ndihmojnë ju të ruani masën muskulare. Vezë dhe proteina që ato ofrojnë ushqejnë muskujt pas stërvitjes dhe i mbrojnë ato. Këto janë dobit e vezës në shëndet. Veza e cila përmban minerale dhe vitamina të çmuara forcon sistemin imun dhe kujtesën. Gjithashtu siguron funksionimin e rregullt të metabolizmit. Veza është e pasur me vitamina dhe minerale të çmuara. Përmban lutein, zinc, zeaksantin dhe vitamina D dhe A dhe gjithashtu i mbron syt. Njerëzit me nivel të lartë të kolesterolit të mirë zakonisht kanë një rrezik të ulët për sëmundjet të zemrës, paralizave, por edhe problemeve të tjera shëndetësore. Ngrënia e vezëve është një mënyrë e shkëlqyer për të rritur nivelin e kolesterolit të mirë. Vitamina A, e cila gjendet me shumicë tek vezët, dhe vitamina B12 dhe seleni në vezë janë çelësi kryesor për ta mbajtur sistemin tuaj imunitar më së të shëndetshëm. Gjithashtu, falë sasisë së lartë të proteinave në vezë, mundet i ndihmoj njerëzit të qëndrojnë më energjik dhe një kohëstisht të ndihen më pak të lodhur dhe për më shumë kohë të kenë energji intensive. Mbrojtja e trurit, e cila po ashtu është një ndër pjesët më delikate të trupit ton, është shumë e rëndësishme për shëndetin. Veza përmban shumicën e vitaminave dhe mineraleve që kërkohen për funksionimin e rregullt të qelizave dhe gjithashtu për forcimin e trurit dhe mbajtjen në formë të tij, sistemi nervor dhe metabolizmin. Mineralet të cilat janë të nevojshme për një trup të shëndetshëm, si hekuri, zinku dhe fosfori, gjenden me shumicë tek veza, dhe këto janë minerale dhe vitamina të cilat përmbajnë edhe jod që janë më së të nevojshme për të prodhuar hormone tiroide dhe selen. Gjithashtu, duke konsumuar vezë çdo ditë, mund të rrisni edhe efektivitetin e dietës. Burimi më i zakonshëm i vitaminës D është dielli. Natyrisht nuk ka shumë ushqime të cilat përmbajnë vitaminën D, por janë një burim i shkëlqyer i vitaminës D vezët. Veza gjithashtu kontribon në mirë funksionimit imunitar. Ato shkaktojnë ndjenjën e ngopjes dhe ndihmojnë në ruajtjen e një peshe të shëndetshme. Kontriboni në zhvillimin e duhur të fetusit gjatë shtatzanisë tuaj. Rikthen indin muskulor dhe gjithashtu kufizon humbjen e masës muskulore. Ka një efekt të dobishëm në funksionin e trurit, forcojnë shikimin dhe parandalojnë degenerimin makular. Gjithashtu duhet që të konsumoni të paktën 2 vezë në ditë për të patur këto përfitime të jashtëzakonshme. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!